Në kuvendin e sotëm zgjedhor të degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Dragash, përpos zgjedhjes së kryetarit Selim Kryeziut, u zgjodhen edhe organet tjera drejtuese të degës. Kujtojmë se kryetari i sapo zgjedhur Selim Kryeziu ishte propozuar nga nëndega e fshatit Brezne, përndryshe fshati i tij i lindjes. Edhe gjatë tërë procesit zgjedhor nëpër nëndege tjera, ai është përkrahur, ndonse jo zyrtarisht. Në kuvendin e sotëm nuk doli asnjë kundër kandidat, kështu që Kryeziu u zgjodh me aklamacion, pasi paraprakisht u vendos që të aplikohet votimi i hapur. Në Dragash nuk mbahet mend të ketë pasur një proces të këtillë në këtë parti me kaq ujdi edhe pajtueshmëri, madje pak pas procesit zgjedhor, ish kryetari i degës Fatmir Mehmeti publikisht i ka uruar detyrën Kryeziut. Doja të mbaja një fjalë të shkurtër, meqense për raporte nuk e kemi komoditetin të flasim, do thosha se ne fillimisht si kryesie degës, pastaj edhe si formacion me kryetarët e nëndegëve, dhe komplet si degë e LDK-s në Dragash, kemi bërë një aktivitet të ngjeshur që nga zgjedhjet e fundit prej ku e morë mandatin në vitin 2010, duke u përpjekur që të ndërtojmë një strukturë, se sa ja kemi arrit, jemi dëshmitar që të gjithë, mirë po e përgjithshmja të gjitha këtyre është se jemi përpjekur të bëjmë një aktivitet nga më të mirët, pa çka se nuk ja kemi dalë ta mërim opsionin optimal dhe qëllimin tonë kryesor përfitore. Mirë po edhe statusi i qenit në pozitë është pjesë e demokracisë dhe është në kuadër të atyre projekteve ose synimeve të një partie politike. Kemi pas probleme nga më të ndryshme, po ja kemi dalë të zgjedhim me kolegialitet, kemi arrit që ndërtojmë një strukturë të shëndosh, kemi arrit që partia të funksionojë në rrjedha normale, e arritura më madhe është se e kemi të kthyer pjesën tonë, domethënë se Partinë Lidhja Demokratike Dardanis, që tashmë rezulton si trup dhe mish i Lidhjes Demokratike Kosovës Dega në Dragash. Pra është një nga të arriturat më të mira, sepse kemi treguar që jemi parti e vlerave, parti e unitetit, parti që nuk mbyll dyert për njerëzit që synojnë të arrijnë vizionin e tyre, që synojnë të arrijnë qëllimet e tyre, normalisht për të mirën e partisë dhe për të mirën e gjithë popullit. Nga kryesia qendrore e LDK-s punimet i përcolli Anton Çuni, ndërsa nga dega e LDK-s në Prizren punimet i përcolli Hatim Baxhaku. Nga kryesia, nga bashkëpunëtorët e juaj, vlijoni që t'ju përshëndes dhe t'ju uroj punë të mbar në emër të kryetarit të LDK-s, në emër të kryeministrit të Qeverisë Kosovës, zoti Isa Mustafa, në emër të antarëve të kryesisë, në emër të deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, veprimtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, anëkën Kosovës. Kto siç po e mbani ju sot këtë ngjarje, këtë ceremoni, po ashtu në shumë qytete të Kosovës, është ka zhvillohet i njëjti aktivitet. Unë me dëshirën më të madhe për zhoda që sot t'jem në mesin i juaj, duke vlerësuar lartë dhe çmuar me nota më të larta punën që e keni bërë deri tani për një çerek shekulli, një punë që nga historianët, nga sociologët, nga letrarët, nga ushtarakët, nga politikanët, po nëse e bëjmë një vlerësim racional, mendoj që jeni shembulli më i mirë, modeli më i mirë për gjitha degët në Kosovë, se kur është në pyetje kauza kombëtare, kur është në pyetje digniteti qytetarëve, kur është në pyetje programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, fryma rrugëvjane, ju jeni ndër ata që jeni një shembull shumë i mirë për gjithë veprimtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë kam shumë shka të thënë, por nuk do t'ju marr kohë, se kam një përvojë se çdo proces zgjasin të shumë, zgjedhjet e tjera. Por
Rrugollës, po të njëjtin bekim ta ketë për gjithë ushtarët e Ibrahimit Rrugollës, për gjithë ata që jenë në rrugën e tij, për gjithë ata që pa marrë parasysh pengesave, problemeve, shantazheve, kërcënimeve e tjera, i qëndrojnë besnik idealit e tij. Jam nëse i bindur se me vullnetin e juaj, me dëshirën e juaj, ju sot do ta zgjedhni një organ legjitim, një kryetar legjitim, një kryesi legjitime, delegat legjitim të cilët do të prezantojnë vlerat e juaja, vlerat më fesnike të juaj, dhe të cilët do të jenë në shërbim të juaj, në shërbim të qytetarëve, për të mirën e kauzës tonë kombëtare. Ju uroj punë të mbarë, uroj që ky proces të ecë mirë, edhe në fund të këtij procesi të kemi arsye të gjithë të gëzohemi rezultate. Urime dhe sukses. Formalisht nuk jam pjesë e strukturave tuaja, unë moralisht akoma ndi vetëm pjesë e juaj dhe i gëzohem çdo fitore suksesit juaj, po gjithashtu i vënohem dhe mërzitem për çdo mos sukses dhe problem tuaj. Në qenë se kjo është një kuvend zëror, nuk dua me zgjatë shumë, sepse nuk është po ato fjalime dhe si tha dhe zoti Antoni, këto procese zgjatën dhe unë shumë një herë që dy vit. Unë duhet të përcjell dhe përshëndet dhe kryetarit e Degës së Lidhjes Demokratike për prezent, i cili për arsye objektive nuk ka mund të jetë prezent, sepse nuk është edhe prezent, dhe të dëshiroj që punë të mbartë i kuvendi dhe që rezultati i tij të jetë një strukturë e rregullueshme, e cila do të përfaqësojë vullnetin tuaj delegatëve, por dhe vullnetin e gjithë antarësisë të Lidhjes Demokratike të Degës së Dragash, të cilët pastaj pavarësisht problemeve, pavarësisht asaj se dikush sot ja marr anën dikujt e dikujt tjetër që është kryesisht legale dhe normale, nesër së bashkuar dhe unikt të filloni betejën e re, betejën të cilën nuk e kemi na me vetveten, betejën nuk e kemi betejën brendshme e vetit në llojit tonë, po betejën të cilën e kemi me oponentët dhe kundërshtarët tonë politik, të cilët i kanë bërë dëm Kosovës, saqë në vërtet këta qytetarë e meritojnë një qeverisje të përgjithshme, një qeverisje e cila do të punon për ta, një qeverisje të cila do t'ia jepë të ardhmen Lidhja Demokratike. Edhe një herë suksese në punë të juaj.